Rekonstruksioni dhe asfaltimi rrugës nacionale Kryqja-Fshtam filloi në muajin janar 2013 dhe përfundoi në janar 2015, por tre vite më pas, siç edhe shihen nga këto pamje, amortizimi është i dukshëm dhe gjendja e kësaj rrugë është pothuajse e njëjtë me atë të tre viteve më parë. Megjithëse janë shpenzuar afro 500 milion lekë për këtë rrugë, e cila është amortizuar brenda tre viteve, përgjegjësia mbetet jetime. Fondi për këtë rrugë u dha nga Berç, që ja besoi Fondi Shqiptar të Zhvillimit. Fondi i dhënë ka vlerën e 500 milion lekëve dhe qëllimi ishte rekonstruksioni dhe asfaltimi i këtij aksi, me qëllim zhvillimin e turizmit në Parkun Kombëtar të Qafshtamës, i njohur prej afro një shekulli për vetit kurative të tij kundër tuberkulozit, ajrin e freskët, ujin e mrekullueshëm dhe pyjet e halisura që në këtë vend përreth parkut janë ruajtur e mbrojtur nga masakra nga vetë banorët e zonës. Po ashtu, kjo rrugë njëkohësisht do përmirësonte dhe jetesën e banorëve të 10 fshatrave të malësisë së Krujës. Reportov pyeti Fondin Shqiptar të Zhvillimit nëse kompania ndërtuese e kësaj rruge ka respektuar standardet e kërkuara, si da ka qenë pjesë e investimit edhe rehabilitimi për ujit, njën nga kontribuesit kryesor të gryerjes së rrugës. Fondi Shqiptar i Zhvillimit jep këtë përgjigje. Kompania ndërtuese ANK SHPK ka respektuar standardet e kërkuara sipas kontratës së punimeve lidhur më 18/12/2012. Gjatë zbatimit të punimeve janë bërë përmirësime sipas instruksioneve të dhëna nga supervizioni për ato vende specifike ku është paraarsyeshme. Prind nuk kanë qenë pjesë e projektit të rehabilitimit të kësaj rruge. Punimet kanë përfunduar më 12/8/2015 dhe objekti ka hyrë në periudhë garancie deri më 25/2017. Megjithse kjo rrugë deri në janar 2017 ka qenë në periudhë garancie, që do të thotë se çdo dëmtim i mundshëm duhet të riparohej nga kompania ndërtuese, banorët e zonës tregojnë se edhe në këtë periudhë amortizimi ka qenë evident. Tashmë gjendja e kësaj rrugë është skandaloze. Ajo ka rëshitje të vazhdueshme, ulje të konsiderueshme të tabanit të saj, si dhe rënje masive zhgurëshe dherash në të gjithë gjatësinë, që përbojnë rrezik serioz dhe tepër të madh për jetën e drejtuesve të automjeteve dhe pasagjerëve. Kjo rrugë, siç e shikoni vetë, është vërtet skandaloze me kanale të bllokuara. Kjo bëhet jashtë kushtes teknike, vërtet. Kjo s'ka si kusht teknik kjo. Kështu që firma ka vetëm se ka vjet ka abuzu, as i punës ka bëu, punën e ka bëu jashtë kushtes teknike, domethënë. As si kusht as i gjë, tamam nuk e ka bëu. Ka raste që bin edhe gur nga shkomi, u premtu që të vënë rrjetat dhe rrjetat nuk i vun disa vende që nuk është rëndësishme për të vënë rrjetat. Do të ishin vënë atje që ishte është shumë e rrezikshme për jetën e robët, çdo minutë janë me rrezik. Çdo njerëz që mund të kalojë këne, edhe turist, edhe të vendit, edhe kushdo qoftë. Pavarësisht se nuk po vjet dorë më ndosh, bllaku rruga komplet kinë Afrik ndrona mi kamion rrugës. Vin njerëz sipër, vin njerëz nga kombi që shkënjet për qef. Të shtojë kinë qef që të mori mosat shteti të vjeri që të bëj vej dorë këtë rrugë, sepse ka shumë lëvizje. Se kjo rrugë ato dalësh për dërimit këtë. Kësaj rrugë e shumë të dopta, pa cilësi i faret. Në kënë shu kanalizimit e se në shu kretë ashtë janë lënujna, e kretë mrena, e gure, bin gure, qakuj, e zenjët rruga, e zeku është me liru. Mbrojtës e dansore në shumë vende janë po ato të para 70 viteve, dhe në shumë vende ato janë vetëm 10 cm mbi nivelin e asfaltit. Pasi firma ndërtuese nuk ndërtoi të reja, por edhe në ato vende ku ajo ka ndërtuar të reja prej gurje betoni, ato janë qarë. Si pasojë ngushtimit të rrugës dhe rënjes së masiveve të inerteve në rrugë, mjetet ndërrohen me njëri tjetrin me shumë vështirësi në këtë rrugë. Kompania e ujit Qafshtama ka ndërtuar një bypass, pra një rrugë të përkohshme e cila ka bërë të mundur kalimin për mjetet. Kjo është e vetmja ndërhyrje për ta bërë të kalueshme këtë rrugë, pasi askush s'ka vënë dorë për riparimin e urës, por si do të vijojë fati kësaj rruge kur u shpenzuan 500 milion lekë. Report TV i drejtoi disa pyetje arëshë për situatën në të cilën ndodhet sot. Segmenti rrugor Kryqja-Fshtam nuk administrohet nga Autoriteti Rrugor Shqiptar. Me vendimin e Këshillit Ministrave numër 915 datë 11/11/2015, ky segment rrugor ka kaluar nën administrimin e Bashkisë Kruj. Në vendin e quajtur Tre Krojet, me datë 1/10/2017, ura u shkatërrua nga ujrat e porojt pasi ishte ndërtuar keq. Turistët e huaj që nisën të frekuentonin Qafshtamën sapo pan gjendjen e rrugës nuk u dukën më. Drejtuesi i administratës lokale thon jashtë kamerës se pikërisht duke parë gjendjen e keqe të punimeve të bëra në këtë rrugë, kryeministri Edi Rama refuzoi ta inauguronte.